Përshëndetje. Përshëndetje. Ju duk kjo përshëndetje si në gjuhën e pastër shqipe? Oh, no, Jo. English. Në anglisht? Po. A do flasim anglisht? Po. Unë ka Filipinise. Urdhëro? Filipini. A nga Filipine. Po. Nga Filipine. Po ç'do ti me Filipinet? Me biletë, do you live in Albania? Yes, I'm 1 year and 2 months here. Një vit e 2 muaj. Po. Po, si është emri yt? Emily, jo? Po. Emily. Emil. Emilio. Po. Nga Filipine. Po. But you say Filipine. Po. Filipinia. Filipino, Filipina. Filipino, Filipini. Okay. Do you play telebingo? Ti luan me telebingon? Yes, since November. Që nga muaji nëntor ka filluar të luaj me telebingon. Okay, jam shumë i lumtur. Are you alone or with somebody here? With my boyfriend. Në pas ka ardhur me të dashurin, pa ta shohim pak kush është. The one where... Përshëndetje. Ah, e pas kë shqiptar. Is he Albanian? Yes. Ah, kemi një histori shumë të bukur dashurie. What's the name of your boyfriend? Florence. Florence, Flori, të përshëndesim, Flori, të përshëndesim. Super zgjedhje. Let's play then. Okay. Opa! 4000, 24.000 lekë për Emily, bëjmë një foto. 1000 euro. 1000 euro në Tiranë. You are the winner. Ose ta bëjmë kështu. 1000 euro në Filipine.